Kjo e mërkur trekorrik ishte e fundit e Ismail Kadares fizikisht mes të gjithve. Fjalët ishin për të, e heshtje gjithashtu. Dy ditë pasi u nda nga kjo botë, në orën 9, dyert e teatrit të operas dhe baletit u hapën për t'i dhënë lamtumirën e fundit, poetit të madh të letërsisë shqipe. Arkëmorti ishte e mbuluar me flamurin shqiptar që pas një dyshimu lartësua përmes fjalës që ai diti ta shkruaj e që i përcjell edhe 45 vendeve të tjera të botës që shumë mësuan përmes tij për Shqipërinë. Rastësia e donte që në sfond aty pranë arkivolit të ishte dhe silueta e shqiptare së madhe, Shën Tereza. Bashkëshortja Helena Kadare dhe dy vajzat e tyre pritën ngushëllimet e qindra qytetarëve dhe personaliteteve të mbarë shqiptarisë, të cilët lanë shënimet e tyre të fundit në librin e kujtimeve për Ismail Kadaren, që shkroi gjithë jetën për Shqipërinë, historinë e vlerat e saj, e që më shumë se çdo poet ja përcolli edhe botës. Homazhe nuk zhvilluan vetëm personalitetet më të larta të politikës së vendit tonë. Fjalitë zgjedhura u përcollën nga kryeministri Rama në fjalimin zyrtar gjatë ceremonisë shtetërore të përcjelljes së shkrimtarit. E dita në qast që në hijen e shenjtorës ti dashur, Ismaili symbyllur do të ndjehej i marrë në mbrojtje. Vendi i banesës së fundit ngjalli polemik dhe dilema të shumta këto ditë. Dhe më gjanë se gjitha kjo novel e pashkruar në kërkimin e vëndvarimit, ku nuk kasë si mungon dhe si vlau i ti i madh Naimi, të cilit janë ndruan varrin plot 5 herë. E në këto orë të ethshme mes realitetit, historisë dhe letërsisë, donin t'ja ndanin më dysh për t'i futur pran Ismailin. Si dikur ata të dalit nga burgu, që i futën në shpite të vdekurve për zgjalli. A i erdi, shkroi dhe iku, tha Rama, e përkohësisht banesa e tij e fundit do të jetë në tufin. Ne i kemi vetëm një detyrim, t'ja respektojmë ikjen, duke i dhënë në kohën dhe vendin e duhur një banesë fundit, ku të mos ndihet i kërcënuar as nga dashuria e pakërkuar që e kishte të merr. Në Tiranë erdhën edhe politikanë shqiptarë të rajonit, presidenti e Kosovës Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti dhe Ali Ahmeti i BDI-s nga Maqedonia e Veriut. Kadare u ndërua gjatë homazheve dhe nga personalitetet të tjera të kulturës, të diplomacisë e përfaqësues fetar të vendit. Në teatrin e operas dhe baletit për përcjelljen e fundit pati një lum qytetarësh që adhurojnë krijimtarinë letrare të Kadares e shkruan aty për herë të fundit për të nderuar shkrimtarin. Ambientet e teatrit të operas dhe baletit veç hapave të njerëzve u karakterizuan nga fjalët e Kadares të hedhura në letra si poezi dhe tingujt e ulët funebër deri në momentin e fundit që u këndua himni për shqiptarin e madh. Më pas, çdo gjë u ndërpre për të nderuar shkrimtarin me një minut heshtje për atë që ai la pas. Të nderuar pjesëmarrës, ju lutem të mbajmë një minut heshtje në nderim të Ismail Kadares. Shumë folën për sa ai ishte gjallë, shumë e nderuan në momentin e ndarjes prej tij fizike nga mesi i të gjithëve. Momentin e fundit, atë të varrimit, përkohësisht në tufin, bashkëshortja Ismail Kadare kërkoi që të ishte private, me prezencë vetëm të familjarëve të tij. Vendvarrimi i përkohshëm i Kadares në tufin është jo shumë larg një poeti tjetër të shquar dhe mik i tij, Dritë Roa Golli.
Pas një udhëtimi të gjatë në jetën e tij 88 vjeçare, e cila nisi në qytetin e Gurt, vazhdoi në Tiranë, në Moskë e Paris, pasi pas 10 kryeveprash botërore ai mori famë dhe çmime ndërkombëtare. Pasi përmes historisë së tij ai shënoi historinë e Shqipërisë, Ismail Kadare mbërriti në banesën e tij të fundit këtu në periferi të Tiranës, vetëm pak metra larg varrit të Dritoroa Gollit. Dy shkrimtarët më të mëdhenj modern thuaj dikur se ishin konkurrent, por nga sot ata do të prehen pranë njëri tjetrit. Për ta kthyer tufinën e panjohur në një vend pelegrinazhi për adhurues nga e gjithë bota të Ismail Kadares. Fati i njerëzve të mëdhenj është i tillë. Vdekja fizike nuk i ndalon njerëzit t'i duan sërish ata edhe pas saj. Për ABC News, Arlind Isa, Tiranë.